Hej, shpirt, ça je tu bo? Po qyre i kep, tu këqyrë televizorin, apo më sheh, ça je tu bo? Ha, po këqyrë televizorin, ani mirë shumë. E, shpirt, a po më këqyrë pak? Ja, ja, mirë këqyrëm. A, mirë. Mirë. Ha. E, shpirt, a po më kallzon diçka? A po veç drejt me më kallzu? N'disha, drejt të kallzoj, mos disha, thom s'di. E, a jam e trash une? Ha? A jam une e trash? Ti e trash? Po da, jam e trash. Jo, more çfarë, kush ka thonë që je ti e trash, guha ju thaftë, jo, rabi. Ti shpirt jem nuk je e trash, po je tamon je. E ti je përkryer. Për një me a? Hej, faleminderit shumë. Ngom shpirt. A po merr ti mu me më kap hopa qështu hop, Po? edhe me më çu te shtrati i fjetjes, me më çu shkllëp në shtrat. Qysh, unë ty qështu me të kap hop, kështu para durve, Po. me të çu në dhomë fjetjes krevet me të çu shkllëp, a? Po de po, po. Sa po do me ra qa? Po po de dashta me ra flet. A ja bojna kështu pra? Qysh? Masi të ka bo marak ti në krevet aty shkëllup, Po? a të shkoj në dhomë fjetjes të kapi krevetin, up, e ta bi që të ta lëshoj trap, edhe ti shtrehesh vetë shkëllup në ta. Qysh më rashta? Po që ashtu dhe, po shkoj pe marrë krevetin, po ta bi që të edhe ti shtrehesh vetë. E pse s'po më çon mu deri te kreveti? Ty me di qysh më da kreveti ma letë, a di me pru ma i letë, ti qysh. She, she! Po dhe? A mu ti zonav? Ku në më pithu më vetë? Ty po të thëm! Jam se si e trosh! Po je kam, po tash je qetë, je letu, e ti, kur i ke pos flokët e gota bedat, je kom tash je letu, që i ke prej flokët, tash ma leti. Ec more, shumë shet fore këti një klevidi vidi, ec more boju. Bajati. Ti me ma ka bëllë me bëj krevetin, me ja pru që të shkëllup, se me ka për po e kofsha, po dalë me i prishë unazat.